Megi Pojani, e ftuar mbrëmje e dieshme në emisionin me Lorë të Plas, ka folur për jetën e saj sentimentale dhe situatën e ndodhur më parë në lidhje me mikrofonin me qumësht. Ajo duhet të këndonte një këngë dhe nëse nuk e dinte, këngën do të lagej me qumësht. Kjo në rrjet është diskutuar shumë dhe madje edhe gjykuar dhe ofenduar Megi, por ajo ka dashur që të shpjegoj se cili është shqetësimi i saj në lidhje me këtë situatë. Dua ta sqaroj, ka pasur diçka tek ajo intervistë dhe madje është komentuar masivisht, dhe madje si akt mizoginist nga ana juaj. Nuk ka qenë shqetësimi i mikrofonit, ai shpërthimi i mikrofonit ishte thjesht ajo gameta, ajo që liza maskullore riprodhuese apo si mund të konceptohet. Ky nuk ishte shqetësimi im. Unë e di se si funksionon televizioni, përpiqem të jem dhe të mendoj që jam treguar gjithmonë bashkëpunuese. Nëse diçka është lojë për mua, është shumë e thjeshtë të bëhem pjesë e lojës. Nuk jam e ngurtë që të them nuk e bëj këtë gjë. Mendoj që kam një radar shumë elastik për të pranuar shumë gjëra. Jam në një pikë që edhe vetë jam duke mësuar çfarë është e tepërt dhe çfarë jo. Në këtë gjë unë mendoj që jemi të gjithë bashkë sepse televizioni e ka këtë presion. Në atë rast, shqetësimi im nuk ishte loja, shqetësimi im ishte intervista. Unë do të kisha dashur që të kishin mësuar njerëzit pak më shumë për mua. Ndërtohet intervista dhe bazohemi tek komentet. Çfarë mendon për komentet? Tani t'ju pyes unë juve se çfarë thon njerëzit. Çfarë mendojnë për Romeo dhe Donaldin? Nuk e se çfarë të vazhdosh pas kësaj. Mendoj që njerëzit mund të kishin mësuar pak më shumë për mua sepse mendoj që jam një njerëz shumë interesant. U shpreh ndër të tjera Megi Pojani.